Po kthehem në një thonje të dashurit tonë, ku na thot, para se me bo një vepër, qite dorën në zemër, nëse është e mirë, me ta bo ty, bëne. Nëse s'të vjen mirë dikush me ta bo ty, atë vepër, mos e bën. Një dëshek, e Zot, rumi qëto ma, nëse më habit, në qëto kohë, qëtas, qëto pitho, Zotit pi lutna, në më shpirti me kallajllëk. Me i largu prej vetmisë në katër mure me kushte të rona. Me kriju një vend 24 orë shërbim. Zoti kurrë mos ju humb, Zoti ju shpërbleftë.